i cili e ka respektuar karantinën që nga momenti që u bë e detyruar është pikërisht një nga ministrat më të devotshëm të qeverisë aktuale. Kam kënaqësinë që dhe me të realizoj një lidhje të drejtë për drejtë, zoti Gent Cakaj. Ai momentalisht ndodhet nga zyra e tij e ngujimit, le ta themi ndryshe. Përshëndetje zoti Cakaj. Përshëndetje Marina, përshëndetje gjithë shqiptarëve. Kudo që ndodhen, është një mrekulli, Marina, kisha kohë po knaq kaq shumë. Vërtet, e çuditshme në fakt, janë të rrall njerëzit që thonë kështu, por pse po kënaqesh kaq shumë? Po që është mirë, në fakt, unë kam hyrë në karantinë para se të fillonte karantina, e unë jam tash këtu dhe po kënaqem, po merrem me gjërat e mia, dhe themi Marina. Çfarë po merresh? Po, them drejtën, sa po zgjohem, shkoj me një herë, i laj durt me sapun, Marina, edhe masanej, masi i laj durt me sapun, filloj e bëj qiqin. E masi bëj qiqin, i laj prap durt me sapun, se e kuptoni vetë. E kuptueshme. Masi kam prek, diçka durt me i la. Zoti Cakaj, pa shumë detaje, lutem. Do me thonë tjera çfarë bëni. Po, pastaj, me thamë drejtën, Marina, unë ulem pi shëmë, po shëmë qëmsht, shëmë qëmsht, edhe bëj edhe video me laptop, gjana, kështu gjana që unë i kam të përzeve. Po, e kuptoj, jam e bidur që jeni duke i ndjekur nga laptopi juaj të gjitha video të diplomatëve europian për masat që po marrin për këtë pandemi. Jo, me thamë drejtën, Marina, nuk po shof ato, zakonisht shof Tomi dhe Jerry, knaqem shumë, kapin me njëni tjetrin, të shkojnë. Tomi dhe Jerry? Po, Tomi, Jerry, janë, se tush, janë, nuk lodhëm. E kuptova, do një angazhim tjetër? Po, jo, në fund, mas i marojnë filmat, unë bëj shumë, për shumë yoga, si që bënë, si që ka pa rekomandu edhe shefi qeverisë. Vërtet, a mundesh të na demonstrosh disa pozicionet e jogës? Pa tjetër, Marina, unë pozicion, është një pozicion gjithmonë që të yoga duhet rish drejt me shpinën drejt, edhe kur i vend durë kështo, Marina, duhet kush fjallën magjike. E cila është? Apo dënë me ditë se kush është fjalla magjike, Marina. Pa tjetër, nëse është ka ishë magjike? Po, atër, është kështo. Aum, mi gjabaton, e kështu me rrallë, basandej, pas kësa e fjallë, magjike, Marina, vjen një tjetër fjallë, akoma më magjike se kjo magjike që ishte fjallë magjike. Se imaginoj do të qëfar mund tjetë kjo tjetëra. Po, kjo është kështu. Aum, me dirama të hangë shazem, aum, e kështu me rrallë. E kuptova. Pas jogës, shumë të ngjeshur e pas ke ditën, qëfar bën tjetër? Me thonë drejten, Marina, me thonë drejten, unë bëj një sër gjanash. Unë nuk e kuptoj, të gjithë politikanët janë duke punuar online, po ti pse nuk po punon online? Po, unë shumë filma. Filma, besoj që është e filma komik, sëpse në këtë situatë kemi shumë nevoj të qeshim, apo jo? Jo, Marina, jo. Me thamë drejtën, shumë filma, po shumë filma me luft, sëpse në ka thanë edhe i madhi jonë Edi Rama, që kjo është një luft, dhe unë për të kuptu se qka është lufta, unë atëherë shumë filma me luft. E kuptova. A kemi ndo një mesaj për të gjithë shqiptarët? Marina, për para se të vite mesajji, unë duhet të them që kjo është një ko shumë e vështirë, edhe unë duhet të them shqiptarve, ku do të që në ndodhen në Shqipëri, në Kosovë, Maqedoni, e Malizi, e në diaspor, duhet të them që ju lutem, luni vetën, apo e thash, po e thash, po e thash, lani durt, lani syt, rini me familje tuja, lexoni ndo një liber, lexoni vjersha, shikoni filma, luni me fmit,
hapni bibliotekën që unë do duhet ta kisha mrapa shpinës sime, po sot nuk e kam, se nuk jam në shpi, po jam në zyrë. Pra, si që nësë dhe unë, keni një mace, keni një qenë, edhe në qofë se jo si keni as mace, as qenë. Si t'ja bëjmë? Mi marë, mi printu, Marina, printojni, pritini, shiko si i kam prerë unë, kam prerë një mace, shife, mjau, mjau, kam prerë, edhe një qenë, wuf, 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 edhe kam prerë, edhe lujur me këta. I ke vendosur emra atyre dhe? Po, po, Marina, po, pritë se, po ti tregoj, i tesh, këtë qeni këtu, këtë qeni, a më këndje, po më shikon, Marina. Plotësisht. Po, këtë qeni është Albin, ja ka bu emrin Albin, kurse macja, kurse kjo macja është Vjosa. Vjosa, edhe, qërë tash, këta unë i fusë më shërë me njëni tjetëri, grrrr, grrrr, vuf, vuf, mjau, mjau, vuf, vuf. E kush fiton? Prit, se kur zi hen këta dy, vjen edhe i shpëton në gjarjen, futet dinozauri, rëgëdëndo, rëgëdëndo. Ky dinozauri ashtë migja baton, se ky i zhjet tala probleme, rëgëdëndo, rëgëdëndo, edhe këta bini. E kuptovat, falenderoj shumë, do një fjallë të fundit për shqiptarët, apo e mbyllim? Deshta me theksu diçka, Marina, edhe kam shkryt dhe dy fjallë që nuk ju alebzoj, sepse i kam shkryt të aman për këtë moment. E di pse, Marina? Sepse kjo karantin, kjo virus, përveç gjitha të këqijave, ka dhe disa të mira, Marina. Imagino sot të gjithë burat, po detyrohen me fjet me gratet tëne. E mas në mujve, ne do kena një shtik të popullësis, pra, se do lidhin shumë, pa shumë bebe. Edhe, imaginoni, Marina, se ne shqiptar kena zakon i vem emrat si pas periudës që jetojmë. Edhe, imagino emrat e fmive pas 9 mujve, mund tjerë, për shembul, i kam shënu, si. Disa, i kam shënu, për shembul, Korona Aliu, Izolim Peqiri, Karantina Krasnici, Vaksina Hoti, Covid Kurti, po thona, maska thaci, panik kemendi dhe të mos shumë të që përqen është vitamin cakaj. Janë disa emna që unë i kam parashiku që mund t'jenë këtu e 9 mujë mrapa. Mund t'i kenë parasysh edhe sugjerime tuaja. Shqiptarët karantinë sa më të mbarë. Faleminderit për të pafshim. Edhe unë ju uroj një punë të mbarë dhe do zotin mbaron sa më shpejt kjo situatë. Shpresoj. Miropafshim, Marina. Miropafshim.